Elidon të përshëndes. Flakët, si që thamë, janë vënë në kontrol dhe shohë që edhe pas teje thjesht ka mbetur ajo pjesa e djegjes, po më thuaj pak në lidhje me përmasat e zjarrit, si edhe për personin i cili është arrestuar, një 39 vjeçar. Si bora të përshëndes, atëherë në qoftë se do flasim për situatën e cila ka qenë prej mesditës së djeshme ende në kodrinat e fshatit Frashtan dhe të fshatit Goris, kemi dy fshatra të përfshirë nga plakët e zjarrit, ende duket se vatrat e zjarrit ende po janë aktive, po të fakt të mirë janë larg banesave dhe po shtrihen drejt malit që lidhet me qafën e Muzinës, po të paktën është shumë larg banesave, të paktën edhe fati mirë ka qenë që në qoftë se dje, gjatë mesditës së djeshme nuk do të kishim ndërhyrje nga ajri që u bë disa herë mundur hyrja me helikopter e mundësuar nga Ministria e Mbrojtjes, pasojë do të ishin tepër të rënda pasi duke patur parasysh edhe terrenin që ka kjo zonë është shumë e vështirë për ndërhyrje me mjetet e reparteve zjarfikseve, pavarësisht se kishin 5 automjete të përfshira në këtë shuarje të zjarrit, si dhe me vjetra punonjës apo efektiv të bashkisë Droplit, apo edhe të bashkisë të Gjirokastrës. Në qoftë se do i referohemi asaj që ndodhi ditën e djeshme, situata për një moment ka dalë komplet jashtë kontrolli, pasi që thash, në qoftë se nuk do të mësoj ndërhyrja nga ajri, pasoja do të ishin shumë të rënda për vjetra e vjetra banesa, po edhe bizneset të cilat janë në këtë zonë. Ishte një zjarri cili është bën nga një person i fshatit Frashtan, i cili tashmë është ndaluar nga policia e Gjirokastrës dhe sipas të dhënave nuk rezulton se mund të jetë bari, mund të ketë patur kullota të tija në pronësi, të paktën deri në këtë momente, pasi presim edhe një komunikat të dytë zyrtare nga ana e policisë. Thjesht të paktën nga deponimet e mia konfidenciale, ky shtetas ka pohuar që thjesht i vura zjarrin edhe kaq pa patur parasysh pasoja që të cilat ndodhën më pas. Dëmet jam të paktën në fshatin Goric, ku unë jam aktualisht i pozicionuar pra me disë fshatit Goric dhe fshatit Frashtan, në cili edhe gjatë verës së kaluar, flas për fshatin Frashtan, ka qenë sërish një pikë e nxehtë sa i takon vatrave të zjarrit, ku edhe verën e kaluar, kjo zonë është përfshirë nga flakët, ku sërish është kërkuar ndihmë, jo vetëm nga ajri, po nga të gjitha repartë e zjarfikse që janë aktualisht në qarkun e Gjirokastrës, duke përfshirë tu edhe ndihmë që është dhënë nga bashkia e Libohovës. Kemi patur një angazhim të gjitha forcave të reparteve zjarë fikse. Është për të ardhë keqë faktikisht se dëmet janë vërtet kolosale. Aktualisht nga bashkia e Dropullit edhe nga vetë njësi administrative që operon në këtë zonë janë duke konstatuar dëmet materiale që janë shkaktuar në këtë zonë, po ende nuk kemi një rezultat konkret të cilën unë pak më vonë do të kem edhe... Po, pa tjetër, kur ti kesh materialet edhe detajet më të zgjeruar, po më thuaj pak, sepse... Ndjes, duket pa përgjeshmëri totale të t'i vësh flakën dhe një are, fushë, apo t'a hapësh një zonë caktuar për kullota dhe të deklarosh në polici që thjesht ja vura flakën edhe kaq. Dhe më thënë, unë nuk e konceptoj dot, po t'paktën nga ana e policisë, a duhet ketë një fushat ndërgjeshësuese për gjithë banorët që janë në zona rurale, në fshatra, apo në zona për rrethë të cilat kanë qënë edhe vide tjera problematike, zjarëvënjes e qëllimshme, dikush ka arën e vetë dhe në fund të arës djekë mbedurinat, po pa marë parasysh që flakët mund përhapen edhe mëtej. Qëfar parë shikon ligji për pjesën e zjarëvënjes kur preket masivi pyjorë? Si bora në qovë se do i referohemi situatës që ka ndodhë mbrëmjën e djeshme, këtu nuk flasim për toka pujësore, pasi këtu jemi në kodrin që lidhet pjesa e zonës ku kalon autostrada Gjirokastrë Kakavije me atë që pas shpinës e me kalon edhe qafë e Muzinës që lidhet me Sarandë. Në qovë të se ne bazitën e djeshme, ku unë isha dhe vetë edhe kam pasiruar me pamje, isha një situatë totalisht jashtë dhe loj logike, ku edhe turistet e huaj të cilë qarkullonin më disë Kakavijes, apo Sarandës, apo dhe Gjirokastës, dalonin dhe përshikonin se qëpar po ndodhë. Kishim një situatë tymi që po bulonte edhe zonën e shikimit të autostradës, pra Gjirokastër Kakavije. Kurse në qoftë se të i referojmë asaj që sa po më pjotët, kjo ishte të pak të nderin të momente deponimi
parë që ky person ka dhënë në komisariatin e Gjirokastrës, në drejtorin vendore të policisë së Gjirokastrës. Thjesht, thash janë burime konfidenciale. Ende prap do presim edhe një njoftim tjetër të dytë zyrtar, po të paktën deri në këtë moment. Unë kam edhe të paktën nga burime konfidenciale deri diku zyrtare që ky person është prerur që thjesht i vura zjarrin dhe kaqë pasaj shkova në banesën time. Kurse në qoftë se do i referohemi çfarë parashikon ligji, çfarë është bërë në këtë aspekt, që o për sensibilizimin që i dhënë fermerëve, blegtorëve, edhe kështu me radhë, në Gjirokastër këto nuk kanë munguar, pasi duhet të ta theksoj që për fat të keq Gjirokastra është cilësuar ndër vite si një nga qarqet problematike sa i takon situatës së zjarreve dhe kjo doli edhe në mbledhjen e fundit që kanë zhvilluar emergjencat e përgjithshme civile në kryeqytet edhe sërish vazhdon që zona e Gjirokastrës për fat të keq jetë përfshirë nga vatrat e zjarrit. Kemi padur me dhjetra takime nga reparti zjarëfikës i Gjirokastrës, i Dropullit, i Libohovës me blektor të ndryshëm, me fermer të ndryshëm, ku janë takuar, janë porositur në thonjza, po e them këtë, që mos kemi të tila raste, por që për fatë të keqë... Jo, edhe pa thonjza, mirë është të porositen, që të tila raste të mos ndodhin, sepse rizikohet, si shmë the, edhe jeta e banorve që janë aty pranë, jo vetëm për qështjen e flagëve, nuk do kishim dërhyre nga ajri, të pak të mund që isha vetë në bëngjarit që ndoqa nga afër, situatë do ishe shumë problematike se bora. Elidon, falimderi për raportimin, dhe besoj bashkosh me mua në mesajin që të gjithë tregojnë të kujdeshëm sa i përket këtyre zjarëvënjeve që duken të vogla në filim, po pastaj dalin jashtë kontroli. Falimderi të ju.